Do bëjmë një video të shkurtër këtu anë e detit ta shikojmë si është. Jemi në Angli. Edhe jemi këtej në Ja dhe treni po na kalon Jemi në Whitstable këtej në Në Kent në Angli Anë e detit Në plazh Si kanë bërë këto prita të tukta Po mundohem të kaloj në kemë unë këtu kështu Po që nga çikë e vështirë po mbaj balancën Që do bie do bie unë po S'ka gjë se në zhavor do bie. Ose ça mu fut në kemë, gjembi në kemë, ça dreqin është. Edhe skafi andej. Këto çupat i kemi balerina. Na bën na bën një ca filma aty në atë në majt në majt betonit në këto. Po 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 s'po mbakam dot ekuilibrin. Ja dhe qentë aty po bëjnë plazh. Atje kemi një restorant peshku, a si thonë për midhje, për gjera, për ato gjera deti. Do të ikim deri në fund këtu ne po mezi mezi ku ecke. E kemi bërë plazh privat, ne ja kemi çuar këtë këtu. E kemi bërë plazh privat, vetëm vetëm ne e kemi pasur plazhin sot. Këtu s'kishim, nuk kishim njeri. Op, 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 rashte. Op, op, op. M'iku ekuilibri. Ja dhe karrikja këtu ku ulemi. Tani kur erdhëm ne detin e kishim një një, një një kilometër andej tutje larg. Tani na erdhi këtu deti ne. Edhe do ikim shpine se s'ja kemi shumë gen. Edhe këtu e, sa bukur i kanë bërë këto prita tash ka me dru. I kanë i kanë bërë me dru. A, me dru edhe me hekur kështu anash, këto që mos të çahet druri. Tani e mbyllim këtu këtë video edhe shihemi në up, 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 up. Shihemi në videon e radhës. Mja kaloni mirë, të jeni mirë. Ditë të mbarë, javë të mbarë. Edhe i këpusni një subscribe. Hajde mirupafshim të mira të gjithë.